Të nderuar miq, mirë se keni ardhur në këtë mbrëmje të parë të kësaj jave, 1 shtator 2023, në një ditë atmosferë feste, është dita e parë e shkollës, po ndërkohë vjen më njëherë pas një feste të madhe mbarë shqiptare. Bum, bum, bum. Bum futbollistik. Bum, bum, na kishin Shqipëria, bum. Bravo qeveria Rama që i drejtove një pas një bumet. Bum në turizëm, bum në rend, bum në krime. Bum, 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 po ky bum i fundit ishte. Rëshqit, bum në krime. A? Rëshqit, thash bum në krime. Më fal. Jo, jo. E, më fal. Atë ku je. Bam në krime, jo, nga papa thash. Ti dëgjuar tash? Jo, jo, s'ka. I qa u vranjë në vlorë, i qa zirë. Lema qa vlorë, aksidente këtë gjuar, jo. I qa, i qa ato 2-3 raset e fundit të mjerë. O, mirë më të shi, sporodike, thot. Sporodike, ato, pata, shi, jo për plasë në aty dhe shumë interesante. E, po ndeshja, dje, ku e pe Gjefri? Me këshu, me monitor të vogël, me celular, celular, me celular. Unë nuk e pash dot, po më dërgoni në momentet e golave dhe unë e hola një status Instagram. E brorit, tash, o kam uluritur sa unë e di me ka, e? A i gol për të uluritur. Shikoj, qik shikoj. Ajde, jepi mondi, mondi. Asani! Jasir Asani! Qëfar në pasyt? Qëfar në pasyt? Jasir Asani! Një tjetër predh, një tjetër perd. Hapi një sytë mirë për të parë. Ramadani për të zonës, Daku! Daku! Ku ka më bukur, sekonda e parë, topi pari prekur, dhe shkon rjet. Në këtë rast, falinderojmë dhe kryeministri Rama që ka hedhur të status se ne nuk kemi në Fejkof pamje. Ja. Nga të marim dhe nga dërgoj vetë kryeministri. Bravo dhe gazetarë të Fejkofit të këtë rast. Ja, e të rëgojmë një mbështetit të hapur ndaj u dhejësit, se në fund fundit, po mos ishte ai, do i bëni dot dy gola? Absolut, ja zbej fjalë. E qenia ti në stadium rriti shumë emocioni Gjefri. Deri një lidhje qeveri sport këtë radhë, një harmoni të papar. Solli topa pa lek, topa. Topa sa të doni, u tha. Kemi. Edhe i Biles ai ka propozuar që futbolli këtë tutje do luhet me 3-4 topa në fush. Që mos zihen kot. Mos të zihen edhe pasi topi 22 veta. Ë interesante është kjo, Gjefri, ë? Bravo i qofte, si që tha i kronisti, jade, se i ka qënë dhe voleybolist me komentare. Kryeministri. Basketbolist. Po se tha shumë, Gjefri, e tha i e po mira, kronisti, tha voleybolist. E kanë fjalli që këta i njofin mirë. E merë vesh. Ka dashur ka sile, i ka dhe në rjetë. Por a manë ordona, këthesht e kjo emocion i shkollës. Po lesh, ka i kujtonë. Këtu, do më thënë, ku mbaron vrapi i komentare sonë? Në Gjermani? Gjermani 2024. Atje është bumi kryesor. Atje të bëjmë bam. Atje bëm. Atje bëjmë bam. E? Atje zbrazim. Pas ka... Jemi ekipi më i mirë në gjithë grupin. Dhe të reguam që kështu është e vërtet. E, aman, ditë në partë shkollë. Se di si kam pas emocionet dhe Gjefri. Nuk e di si ke qënë ti. Por ne kam pas që në kopësht, edhe klasë të parë. Por nuk doja, se doja shkollën fare. O, qaja që të shkoja. Mi jep nga 10 lek, prindit me fjallë, aman, ikë shko se ke dalë mirë, dje. Bravo. Edhe, po nuk e në botë. Amber falas. Pale, ke vajt me qef, e? Falas. Me qef. Me qef. Po në atë grisura, o pinga, kështu, qa ke... Ishin dy fulla, kështu. Suse Flora! E, më susja. E, qa emocioni, re. Imagino, që kjo ishte viti që ka patur më pak në zënës se asë njerë. Kështu ka statistika. Kushti beje sa ugoni. Si është? Klasat mos jenë shumë të... E kështu që kush ashtu dhe klasat mbushi klasat ja shtetit. Pra, shumë. Në, pa, e, kjo e interesante. Se pa rande si një në një bank. Pa, pra, pa, ja. Ja, ka, e, Evropa, pra, na i... Sot nisi viti i ri shkollor për rreth 430.000 nxënës të arsimit të detyruar dhe atit të mesëm në të gjithë vendin. E
Emocioni dhe entuziazmi për nisjen e një kapitulli të ri në rrugtimin e bukur të dijes lexohej jo vetëm në sytë e fëmijëve, por edhe tek mësuesit dhe prindërit. E ti imagjinosh Jeffrey në oborët e shkollave, aq sa janë, kupton, kur fillojnë që shajnë njëri tjetrin për shembull? Ku shajnë prindërit? Jo prindërit, jo fëmijët. Shajnë fëmijë. Fëmijët shajnë ose për fjalorin tani, o Jeffrey, po të lutem, o buri dhe... Emocion, e the vetë. Po emocion, pra, dhe, kur, e kam fjallin që kur gëllojnë a i fjallori pasur atje... Unë më sërë. Edhe ajo që më trejtë vëmëndjen, se ka shkolla dhe shkolla, po. Por shkollë si ajo e Dimalit, ura vajgurore, fantastike. Goriçan 1, Goriçan 2. Goriçan. Jeffrey, si? E. Mësojnë në lokal. Kuma? Po të betoj, më njërë, shikoj, po shikoj. Kishe me shkollë fillore, kishe shkollë 8 vjeçare, 9 vjeçare, këtu s'ka zje. Me këte qeveri rrigje e qërgonë këtu, shukje. Po shumë larë. Po nuk është punë e larëksi, s'kur të mësojnë ata sa mati? Po bëjnë orare të sakë, si? Bëjnë 20 minuta, mësim. 20 minuta i sa tapi librat, smerë do të detyrat. E ju pare nga bashkë Dimanë? Po. Ja. Tendri është marrë, thot ajo, është me projekti, po kur të fillojnë? Kur të bëja kalamajt më martuar, pa shkollë, zeta zdi në shkurojnë, një emrat. E si dalë ta... Qa kishë marrë, dopjo kishë marrë? Dopjo. E pilafë, është gotë për... Pilafë, pilafë, se është edhe këshu që gatuan gjellë shpije. Në lokal aty, e? Në lokal, ore, lokal, do më thë shiko. Në zësit të mësojnë, këtu në kra vinë dy vetë, ato dy pilafë, dy pache. S'ka asgjë. Po dhe këtë se kupton pse... Jo se kuptoj, sinqerisht. Pa ty po rriten mjekët e sa ardhë me smogoni. Si pas sa që kur të marrin bisturin të dritedora, thua ti, mësojnë që tashi me lukë, me pirua. E se, le të shpresojmë atere. Ure, po si nuk e dija unë, ore, Jeffrey, që njerëzit janë aseti numër një. Njerëzit që kanë aset. Ti dhe ti janë aset. Unë? Aset, o nuk e di që aset. Ku e gjeta unë aset likë? Ja aset, ore, pos një vetën, ore. E tha, ti mi tiron, ose, ore. Si e thakë? E të gjove, shikoje. Ashtë rëndësishme shkolla pa tjetër, është rëndësishme kopshi qërda, por më të rëndësishme janë njerëzit. Në ndërtesat, si që kemi të reguar, dim të t'i bëjmë. Po vëmëndja për aseti numër një, që është aseti që është drita e syrit, aseti më i çmuar çdo familje që është fëmia vet, është maksimal. Unë besoj që tamam se është prerë, duhet një fshat për të rritur një fëmijë. Që ky është gjithë katundi i jonë institucioneve për të siguruar që çdo fëmijë merr atë që meriton dhe kthehet në një shpresë për qytetin tonë dhe për të ardhmen tonë. Po si bëhet aseti, Ol Jeffrey? Se këtë se kapun. Si bëhet një aset? Në të muaj. Në të muaj. E porosit çfarë aset do bësh? Po, e porosit. Mas në muaj të del. Pse? Di se që aseti është aje. Mund t'jetë vajzë, mund t'jetë djallë. Aseti... Po i kemë mundësit sot aseti. Aj, e kuptova. Ti nga trove me ate që me godinat, pa ato tre muaj... Dhe duhet më sjarosh dhe një tjetër. E, më ti. U tha sot që Tirana mbush plot me trafikant. Plot. Ma qike këto. Trafikantore. Kjo e mirë në konotacionin që do t'i o s'ka. Po pse, si ta marrë? Trafikant do me thënë ka qenë shumë njerës në trafik dhe që e trafikant. A, nuk e trafikant nga këta që kalojnë drogra e gjëra. Pa, jo, ama trafikant nga këta me timona. Po, ama, po. O, pra ndaj kështë e thënë kjo fëmija është mirë nësishëm se makina. Po normal, i ishin i makina. Po që prisi, thonë, makina apo makina? Makin. Makin. Mondi, i thonë makin. Dhe gjoj që kudesi. Që që ftesa për gjithë prindrit, fëmija është më e rëndësishme se makina. Me që regjistrimet e shkollave i kemi bërë në këto kuadrate rrugësh, do të thotë që shkolla ku shkon fëmija është vetëm disa qindra metra larg. Dhe nëse do të duam që të kalojmë kohë me fëmijën, më mirë 15 minuta ecje për t'i dhënë një inkurajim, një përqafim edhe një puthje për t'i uruar mbarësi, sesa të mbyllur në një makinë ku mallkojmë atë që kemi para ose mallkojmë kryetarin e bashkisë çdo tipik në trafik. Por çështja është që trafiku shkaktohet nga ata që janë pjesë e trafikut. Nuk kanë një dashuri të madhe ti thuash fëmijës, hajde kyçemi në një kuti metalike me rrota dhe rrim gjysore për të humbur orën e parë. Pyetja që çdo prind duhet bëj është, ka më shumë rëndësi që fëmija të shkojë orën e parë të mësimit apo më rëndësi për të ti treguar komshive çfarë makine kemi marrë. Kështu që makinën në shtëpi dhe dorën qaf për fëmijën tënde dhe për të ardhmen. Po kush të kupton, kush të kupton? Mondi do të kuptoj. Mondi. Dy orë trafik sot mondi. Mondi rri, rri mbi katër orë. Fëmijët në shkollë ta.
Ja po se vyshken lulet për zyshe. Rio mondi, mondi. Përdore fëmit. Ja, nga ja, kombinati deri ty tek dorën e qafë, jo përdoret. Deri te Vila Gjermane 2 orë gjysmë në këmbë. Çfarë jeti? Se do të thotë një nuk e sportivitet. E ke parë mundi. Po që ndrysh kur mondi. Po nejse. Çfarë do të thon kjo? Bukuria të zbut. Gjeja e bukur të imponon që të mos se vandalizosh. Më shikon mua kur i afër të... Po, je shumë e bukur. Dukem tjetër njëri? Sinqerisht. Se ma imponon unë. Ma imponon unë me bukurinë time. Tri me mondi, unë atë shikon. Po, ja, ja. Pse me në këtë konotacion? Po, më falë mundi, sa është konotacion tjetër. Është në konteksti është ndryshe. Konteksti, po. Është për shkolla të Jeffrey. Për shkolla, po ta imponon. Po mos ignorant njeri. Mirë, mirë, po ta imponon. Po mos ignorant njeri. Dëgjoj udhëheqësin. Shiko, edhe nxënësit janë bërë në njërë bukuria të zbut. Gjë e bukur të imponon që të ruash, që të mos e vandalizosh. Po të shikoni, ka më shumë vandalizim në shkollat e vjetra, sa shkollat e reja. E kuptove? Janë të njëjtë nxënës, po gjë e bukur, ndriçimi, fakti që ka dritë kudo, fakti që ka hapësire kudo, edhe i qetëson pak. Pra dhe ato impulset rinore qetësohen pak kur estetika, bukuria të imponon një sjellje edhe një edukatë qytetare të cilësisë. Ngjyrë vesë, ve. Po, pra po. Ngjyrë ve. Po pse Jeffrey ti kshu e ke bërë atëherë kur ishe shkolla e vjetër? Fjalë si dëshë ndryshe. Po s'të bëj të shkonja vonë. Sa na bën shkollën e re me të tëra 10 ton. Sa thua me Jeffrey? Me të tëra. Domethënë ne shkolla e re kishte edhe 10, ha? Po dhita si, i gjeje kështu, po... Ta imponon të ambjenti, unë. Vinje kërkonje. Rije gjithë natë pa gjumë që të... Ja, që të disme. Për jam fshevrë. Por e se, ti nga që njifesh me këta dhe... Po kjo veti lëjnë e veti desinfekton shkolla to. I kam vetur vesë, unë. Si që kam vetur vesë, sa gjera që më të rëgonti që mua, vinje në ara me misrën. Po. E të kapin të... Pra parë. Të janë vese që nuk shkullë e në kolaj. Këti kam vetur që kure urdhërojnë. Këti për shkollë vetë e vetë këj lyën e... Se s'beson dorën e tjetrit. Po se beson me dorën të ndër i bën gjerë. Me dorën të ndër i bën që dira. Që kuj tha i dira ma të zëgjësh në katër e këtë të shi. Ma ti, Jeffrey, ke besim? Në dora ime? Po. Po se qarë. Shkuaj e qikë se do të mundi aman të shikoj se s'dore do. Urdhë veshit dhe... Minoshet në disinfektimi i veshit. Po, se këtu i bjena i pikë në këmishë këshu në fjallë, kërë vetë në shpita isha në punë ljëva një shkallë. Justifikohet, ato. Ba, ba, ba. U mundi, po u dhej, si ka qënë diku, ma. Se vetëm këtë, qa bëjnë ta gazetarë të fejkofit? Nuk japin u dhejsin fare, ha? Ka qënë u dhejsin në kamzë. Ministër, më falë, këtë klasa e ditarë në shkollës dhe t'im shkëntorë që do të bonë mjekë të arshëm dhe jenë këtë dhe t'anë premësuar. Besoj dhe ty që ne dëmi mjekë të arshëm që do qëndrojmë që fa. Nuk dhe kemi asë një ambitë të tijë, me rizon që po kërmisto dita tijë dhe për shkëntorë. Apo jo? A, të dhona jo? Sigurisht, falendej. A, sa me humor që ishte kjo. Zdo i kimi thane? Ha? Jo, jo, i tha, nuk i kim. E, mira, mirë. O, më përqeu jashtëzakonisht kur i mori atyre që bënda llogarinë, pse kushton më shumë ti është në Gjermani se sa në Shqipëri? E ditë atë llogarinë apo jo? Po diu, ta kam thënë unë këtu. Ti më ke thënë? Po unë. Si kush ose kush më ka thënë? Po jo, unë. Ja, ja, të tarifë freskoj. Hajde Ermondi. Ne do të qëndrojmë këtu në Shqipëri. Mundit, dhe ndërkohë duhet ta bëni një llogarinë përpara se të mendoni për ti. Sepse llogaria nuk bëhet thjesht sa t'japin atje, sa t'japin këtu, po bëhet sa të ngelë atje në fund muaj dhe sa të ngelë. Atëherë duhet bërë llogaria, sa janë taksat atje, sa janë taksat këtu. Sa është qera e shtëpisë atje? Po, të bie të presh, të prekësh rrogën. Ku do të harxhosh rrogën? Mores për mundin. Çfarë? Çe bë llafe në shtëpi. Pse? Po nuk din ku të harxhoj rrogat. U mbajë mund, ja erdhi bari tjetër. Do harxhosh në tani ja, po. Ja mirë të be artëm vajtëm ne. Ça djeti tani? Jo thot nuk harxhova asgjë, edhe për shkollën thot na i dha shkolla librat, veshjet për fëmijët. Shkolla? Po, po. Librat? Ja. Ora di si është jeta këtu në Shqipëri, Jeffrey. Po bëj një llogari. Lum kushtëroi një tash ozon një mobil. 58-ën çarin ajo piku. Ha? Se arrin. Në 58 arrin maj, ha? Arrin. Do vëmë shkolla të ditë Jeffrey. Të shikojmë si kalitet e mëson në Brezili. Shëlqyer fare. Mondi, futi një publicitet, bëj ato që di të bësh mirë. Bravo.
E po, le të gëzojmë në kujtim të 11 shtatorit. Gëzim i madh në mendje dhe në zemër. Bravo, se si amerikanë që ta buar si mua ti gëzo. Qa thua tjo, qa thua? Po që pun ka mund në amerikanët, ova? 11 shtatorit që na bën gjemën. Ore, 11 shtatorit, dita inovatorve dhe racionalizatorve. E, për këtu, ma? Po këtu, pra, e, ka qënë atere. U ndërtua autobuzi i parë në Shkodër, u ndërtua traktori i parë në Tiranë. Po, sa gjerë. U shpika i blokajji që kur lëshojshin makinave benzinë në dishez. Po, në dishez. Fap blokajjin e të makina e fikur, dhe më thënë. Në 10 kalon dhe në 5. A ke një bërë gjera të bukra shumë, Gjefri? Novatorët kanë qenë të mirë. Po, novatorët kanë bërë dhe njeri unë e rio, Gjefri. Ma ta e ben... Ti ke qenë novator, Gjefri? S'ma pranuan, bera unë në shpikes. Qa bërë? Për lere të shumë. E, thuaj. Pa nuk të athim. E, më thuaj të një. Jo, më ben për shtypja atere. O, mundi, le të athot, thuaj. Atere, Goni, novatori që bënde një shpike, një racionalizim që quhet i kurthente miliona shtetit, po. E shpërblenin me një radio Iliria. Po. Ke parasysh? Ajo që bënde tregimi i shkrimtari pasaj për këtë novatorin merte një 3 muaj lejë shkrimtarie, unë i qëndër ishte novatori. Dhe skriptori pasaj që... E gëdhën të novatorin. Ajo merte lejë kësa... Pëse fuzin ato atër ato që i frinde asaj? Ajo për gjami. Për që novatori... Po duhet ja përshforë me qenë që të mënë. Inovacion është aji? Inovacion, mëni, të varet se kësi i frynë. Emilia, shikojnë qik, shikojnë, jepe në qik ato mundi, jepe pak, urdhëra. Ja. Fishin ato njëri në Shkodër, e një njërë për prodhimin autobuzëve të mëdhenjë. Një zamunikë. Nga studimi, projektimi dhe zbatimi praktik i inovacionëve, po bëhet e njërë edhe me prodhimet e reja të rëndësishme si që janë. Ato frigoriferi një direktor në vagoni për 120 të qajnë bashkëpurim. Dalojt për të imta dhe shumë të imta. E më bërë me ndët që me një një trunë kajtë dhe bërë një okla i. Ta një folë për ato një mesatorin tënë, se do ti në Amerikë isha atërë, në New York, e? E pash me këta sygën. Si e pe? Nga distanca, po e pa. Ti, do më thënë, në s'ke punua në Amerikë, rria shikoj nga Manhattan e. Po jo, be ishe pushime për di. Jo, se di që ishe. Duke se ishe e mërkur, o burë. Nese, unë isha në Staten Island, e isha për balë. Haj, pamjen, shumë dhe qartë, kur erdhe në avionet dhe... Qa përjetimi ke patur, e? Ose pyetu... E, po se... Nuk ma zurën ngoj fare sot, se mund të thosh, ja, gronë, sot është një ditë e trishtë e tjera. Do duhe pa tjetër të hitë e udhejsin një status Facebook. Nuk të vatë e këtja. Jo, jo. Kuj do ikë vetë pas të nësër, pa ndaj. Au, një shëtër kur mos haro. Gjefri, për ty e ka. Për që haro pa mund është. Pa, pa kod nuk e hodhi a i tani. Kur mos haro të të. E, me troqë i vëmendje. Ore, me kjera mua beti, ka filluar gara presidenciale Amerikë? Pa ko, ajo... Ose më thanë që... Biden e ka problem, thot, se i kanë kapur djalin me skena seksuale. Miro, përgjësia është individuale, kone? Nuk, pse, nuk, e është, nuk është si këtu. Jo, jo, dhe. Të më përgjësi dhe për atë të... Jo, jo, të kom shi. Po, po kjo... E kontrolon, do, në atë moshë atë të djalin? Po, jo, zbërën cjallë, së të majët. E, po, Trumpi qa bëhet me qafsh? Ke mua betë, vazhdojnë akoma? Ha? Nga dhe gjosh krisë, për më përpunon, për... E përse të fajnë që kështë një stadium e këshin lëshuar një nga shumë nga sipër me në avion e fjallë, ku është Melania? Po përse o Melanin me vete ta marë ju? Muaj në fundit beta. E ka përdorur gjithmona e në përdojnë. Mirë, muaj në fundit beta, jo. Por mos e ka Lanor Gjefri, se së shas në mosh të mledhi vete në... Ja, lezoj sire. Lezoj, where's Melanias? E lezon atë, se kam shkuatru në atë. Pyeta që po torturon Donald Trumpin, shikur qa titulli, pyetja që po torturon, se kur lezon atë, Trumpi dridhe, se zotë rëkojtë vërtetën. Qa the mundi? Sot Melania ka quar djali në shkollë. E ka quar djali në shkollë Melania. Bravo. Në Florida, e? Bravo mundi qa informacioni që ke të lumë. Po si janë bathët, do fitoj këj? Koca Benzi e ka të fituar. E ka të fituar, ha? Lëtë. Iku, mbaroj dhe lufta me Rusinë, sa i tha e pushoj për 24 orë. Normal. Ajde, dash zoti fiton Trumpi edhe. Ure, këte, qa bët me këtë, me pëdën?
Se më tha PD e nga 3B është bërë me 4B. Jo, me 4B. Me 14. 4B, ore. Nga 9 zorët. Berisha, po, Basha, Bardi, Beleri. Beleri. Eva që kanë futur në burg kot fare. Do të dëgjosh Kris në Beleri. E, mira, mira. Po, shqy që ka Beleri kur të marri dhe progonatin, të ngrej flamonin grek atje. E keni qef, e? Se progonati grek është, të një të vërtetën. Atje, flisin greqishten më mirë se na. Në progonat, të flasin greqishten, se Beleri është nga progonati. Sepse, kështu ka qënë për ne shqiptarët, o Gjefri, se bje mua beti, tani, me që rakë në këte. E ka thënë Pangalos, ish ministri jashtëm, shqiptarët Pangalos. Pangalos. Edhe thotë, shqiptarët janë një kombë trim, punëtor dhe lehtësisht të asimilueshëm. Kupton? Se ti për shumë dhe fjale më thuaj, në gjithë Dropullin, apo në pjesën tjetër në Saranë, që janë me origjinë greke, puro me origjinë greke, më thuaj kur është bërë një problem. Në Himar, që janë konvertuar ca, që ja fusi me Kalaki Kopelaki, që i shkruan dhe ato tabelat atyre lokaleve vetëm në greqisht, pas një tjetër, del dhe Beleri nga Kurveleshi, del më grek se grekët, se unë nuk e lidh me këtë që e kanë futur brënda, nuk e di, nuk besoj se shqit Beleri, vota është ka bërët në Beleri. Gjithë shqiptarët ne e kemi në gen Blerjen dhe shqitjen edhe e kemi tërguar me fakte, por po flasë për konceptin e asaj të ashtuqyotërës Himarës që vinë ata kryetarët e bashkisë, jërën protestuan në... Ju morën toka të... Pa, shah, fleta, diskutare. Por, dojë të thoshja që pikërisht për këtë punën e PD-s, bëna? Po. Si që tha Bamir Topi që më mirë pa opozit fare se pa Berishën. Kurse Dashamin Shej, thot një gjithë të shumë interesante që dojë të andaj me ty, jep e mondi. Si Berisha, si Basha, edhe Bardhi, përsillen, sigur jam pronar të vjetër. Njëri është babaj, pasaj vjen i biri, pasaj po del dhe një nipqe. Qofë se dun të rifitojmë një opozit të re, marrëdhënie krejt të reja, këto gjëra mbyllën një ditë, bile se unë do t'isha për t'i vënë dhe një emër të ri. Falë Zotit, kemi dhe një vit e gjysh, deri këtë zgjedhjet e tjera, për mu janë një jashtë zakonisht të rëndësishme, jo thjesht për Trumpin e për këto, por unë them që po të fitoj dhe jërë Edi Rama, jo me Trump që s'kemi punë, ne këtu do kemi me Putinin. Se, o kjo është modeli gjithë vëndëve të lindjes, post-komunistë. Rama është lojtë, si a në Rusi, dhe kjo është rreziku. Pse ka rrezik që të bëhet si Putini Edi Rama? Ka fityre Edi Rama për Putinin. Qa fut hoto dashi tash? Qete, Putini bën shtanga, Edi Rama ka rase qesën kështu. Shumë më shmiri jasi. Në kalë, Putini. Ku e fëm? Në kalë, fysipën do të. Në kalin e kujtë? Ka kalë më Putini të zi. Që s'ka kalë kjo jonja. Ka për zdi ti i për. Hare mundi futi publicitet se kjo s'është në televizisat. Shpet e shpet se do iki të më shikojnë qik filxanin Blendi Fejziu. Kushma? Blendi Fejziu. Fejziu, po që ne Blendi me... Si që ne? Falxor si mua, kishe... Si kam gjetur të tëra dhe të shetë. Ti falxora? E? Si kjo? Por? Parjarje, shikoj. Po un pa filxanë të letë... Pa lema qa pe filxanë, shikoj. Shumë e mirë, e shishme, falemderit shumë. Ndjehem se kam arritur diçka. Tani duhet ta bëni. Trazojni filxhanin kështu dhe më pas... E ktheva filxhanin. Le të shikojmë tani më se çfarë ju pret në të ardhmen. Duhet ta bësh kështu ose bëni. Këtu shikoni se ardhmja juaj është e shëndritshme. Shikojeni. Është e gjitha e bardhë. Ka disa problemet vogla. Do të keni probleme me elektricitetin, me probleme shqiptare, po jo problemet vërteta. Nga tregosh Budo Alliqe në fake off. Se më me Budo Alliqe të këti, ka rënë vapan tullë, me shto do merim ne? Iqe ta këtë parë. Po lere ta rime me kakao, me kafe, me qa. Lere këtë farë. Nuk ledzojt me kakao. Rria të themi të ka iqe është hal, është problem. Lush një është gati të lëshoj sinjalin sos. Pse më qa? Në lush një ka vetëm burat e qenë, re. Mere është dhe! Po gratë janë në fush, më punojnë. Qëmë? Po dëgjoj mërë deputetit në Koroveshi. Koreshi. Koreshi. Kandidot që kanë bashkia dhe pjesa që ka investuar, që ka një biznes. Pjesa tjetër është bërë boshe. Dhe kur them burat e qenë, po të vini masurës 7 në lush një, kam e vërtet burë në për kafe,
s'ka familjar, mbyllën gjithë gra dhe shikojnë telenovela, dhe qendra rrugës që ka si Lali Euri në Lushnjë, kaq s'ka asgjë tjetër. Në pas orës 8 në Lushnjë, vetëm burra dhe qenë. Ti ke kaluar në njërë ta një afë në Lushnjë? Jo, be, i bjën dhe... I bjën në Naza. A, aq më ka marrë mali për bjureqet të atyre njërë. Jo, se ka qenë budala. Po mirë, që fanë të projë edhe që? Ja, e balerë. Po anë të dy. Ore, po, Amanor Gjefri kur do plasi luftet tretë botërore? Po se vendos t'i dhe unër. Po që sa më shpet të filloj, aq më shpet të mbaroj. Se duhet bërë faktikisht. E, se vendos, ka borde që i vendosin këto gjera? Borde ka, po nuk ka borde, fare tani bota. Ka borde? S'ka borde, edhi si rëtdojt, edhi si, si vjen bota vërdala po jo. A. Si porta në përbrek. Se s'ka, nuk ka borde. E, pa nga gjusë mi nga bëngë shu që të po, dalë. Po, shkullin, pa, dëgjoj e këtu, dëgjoj e specialistin. Deri sa të përplaset Kina me Amerikë, dhe kush do të fitoj, do të përcaktoj të armën e botës. Urda. Bota me këtë moment, unë kam shkruar. Pra, nëse kemi përplasje ndaj Kinës dhe SBA-ve, i bie që kemi një luftë globale, luftë të tretë botërore, apo jo? Ne duhet lutemi, kam një shkrim dhe një emision ku kam folur për këtë. Ne duhet të lutemi që kjo luftë të bëhet sa më shpejt. Lufta e tretë. Që të mbarojë sa më shpejt. Që të mbarojë sa më shpejt. Sepse planeti në këtë moment që ne po bëjmë këtë emision, 5 minuta është pa bord drejtues. Është krizë. Vota është pa bord drejtues. Ç'do të thotë? Që do të thotë ka rënë unilateralizmi, ka rënë sundimi absolut i Shtetit Bashkuar të Amerikës, ka fuqi në ngritje, Amerika e do Kinën ta tërheqë në ta sjellë në tavolinë dhe të përplaset me të, që të mbyll, Kina thotë nuk duhet përplasen tani. Unë të propozoj ty ta lëm fake-offin dhe të vëmë marrim bordin, të bëjmë anëtar të bordit drejtues, mos a lëm votën si të rrotullohet si koqë kandari. Nuk di nga të vejmë, atas djatas. Qa të vejmë? Ne japim drejtimin, frate. Ne të dyja. Po vajtëm ne. Ku do laje ti? Drejtojmë ku do vejmë. Qa flet? Mondi, do të vinsh ti. Pa, dhe se duhem 5, ja 3. Po, po, Klodi? 4, duhet dhe një. Duhet 5 veta është bordi. Na duhet edhe një. Duhet femër kjo 5, të nësë. Ha? Stelena da me 5 bura. Se duhet këtë pasit të femër për mbajtur. Po do femëra, ne imi meshku dhe kapim atë, e mbajmë me duar, po femëra qa do mbajmë me duar? Nejse, të da shumit, për të mbërëmje ishte gjithë shka, jemi të alarmuar, qesuar që bota është pa bord drejtues, por unë e Gjefri shpallim kandidaturën për qënë antar bordi. Ne nuk do të alëm botën të rëtlojës si lavjers ore sa majtas djathas. Edhe poshtë e lartë. Edhe poshtë e lartë, jo, nejse. E, nejse. Ha? Pra, me një ditë bukur si kjo e sot mja, duke uruar me shpirtin e zemër të gjithë voglushët, por jo vetëm, pa që një vit mbarë të suksesshëm, shëndet mbi të gjitha dhe kuptohet çdo gjë e bukur, shijon më shumë kur je me familjen afër. Suksese. Na unë e Gjefri për sot, na për mirë.